Të merë në ajër, një aeroplan i vogël rrëzohet në det, raportohet për 6 persona të zhdukur. Një operacion i madh kërkim shpëtimi është duke u zhvilluar për të gjetur 6 persona të zhdukur pasi një aeroplan i vogël u rrëzua në det në perëndim të San Diegos të dielën pasdite. Roja bregdetare e SBA-s tha se avioni Cessna 414 me 2 motor u rrëzua rreth 3 milje larg Point Loma. Përplasja ndodhi rreth orës 12:45 të pasdites, sipas orës lokale, me një zonë që vlerësohet të jetë 200 metra e thellë. Roja bregdetare, së bashku me agjenci të shumta përfshirë doganat dhe mbrojtjen kufitare, rojën bregdetare të San Diegos dhe shërbimin lokal të shpëtimit u përfshin në kërkim nga ajri dhe uji. Që nga 23:30 sipas orës lokale, asnjë nga pasagerët nuk ishte gjetur, tha oficeri i rojës bregdetare Ryan Graves për Los Angeles Times. Anija e rojës bregdetare Sea Otter qëndroi në vendngjarje gjatë gjithë natës, ndërsa helikopterët priti të vazhdonin kërkimin me të gdhirë. Përplasja u pa nga banori i vendas Tyson Wislowski, i cili po bënte surf në bregdetin e Point Loma të dielën pasdite. Siç tha ai, e pash të binte në një kënd, nuk po binte drejt e poshtë. Herën tjetër që doli nga retë shkoi drejt në oqean, me forcë të plotë. Bordi kombëtar i sigurisë së transportit ka nisur tashmë një hetim për shkaqet e përplasjes. Deri më tani nuk është publikuar asnjë informacion në lidhje me identitetin e 6 të zhdukurve.